keni ardhë. Më në fund po takohemi më i gjitha. Mirë se erdhe, dashur. Të falenderoj shumë që jeni në studio sot, Drunela. Ne dy ku takohemi për herën e dytë. Faleminderit shumë që na ke ardhur prap. E jani, ju lutem. E jani, uluni, ndihuni përfundimisht në shtëpinë tuaj. Ma thuani fillimisht se si jeni, sepse shumë angazhem, non-stop. Sa këtu, sa aty, sa gjirime, sa projekte, sa lëvizje jashtë Kosovës, qysh po ja delni? Valla mirë, mirë, jemi mirë me punë, ka pak qështu po merëme, po përgjithsisht mirë, shqyqyr që po ka punë, shqyqyr që po ka punë, po rëni i lako, lodhësht i loshkë. Jo. A? Të spolodhësht veç, a? No, anë tjetër për motrën e madhe, sigurisht është sfide dy fesh, duhet me u kujdes për vetën, duhet me u regullu për vetën, duhet me pas edhe në anën tjetër Runelën që kujdesesh vazhdimisht. Po. Sa po është sfidë gjithë? Vallaj, tash me të kallëzu drejt, bodh jam kështu me te i ka edhe vetë, po tash që pekom këto pak e kom harru vetën, mama shumë po ja boj goli, kësoj se sa vetën. A është e letë, Runela, a nuk është e letë? Vallaj, ju. A edhe kjo me te ka? Ja, me te ka është edhe kjo fortë. Cilat jo në te ka të më ndoja që i ki gjithë? Una? Se interesant që për e pranojnë, se njerëzit kanë teke, apo nuk e pranojnë. Kanë teke, di, se dhe ma thoi njerëzit, jam detajiste, këshmi shumë detaje, në përgjësi, jo për diçka caktume, po përgjësi, si në muzikë, si në dukje, si në diçka mund. Me gjithë, kur i këshmi detaje, mas ne i vjenë suksesi, unë e besoj kështo. Po, dhe unë i qashtu menoj, po njerëzit s'po sotohen qashtu. Njerëzit i kanë më shopa krafshit. Po, Runela, faktikisht edhe ka hi vetë dyqysh edhe ka deportu vetë me fuqit zonit saj edhe tashmë ka qëllu edhe mu motër edhe imi bo bashkë edhe qështë të bajit. Edhe po vazhdojnë edhe tutje, për me qëtati jo krejt familja mire një muzikë. Qysh është dita në familjen e juj? Se cili me muzikën, se cili duke këndu? Qëfar atmosfera është një shpe zagonesht? Një shpe sështë që knujnë fartë. A jo, a? E rrën e zonin për mamurë. Jo, po se di, nështë ta jemi të angazhu me pune, me në shpe kemi qef vetë qëtësi, si për shamëllone, unë kam qef në shpe qëtësi, krejt, me flejt, me pushu, edhe qështë. Runela, so je me fatë që a ke gjidën mas vetës, ku do që shkon? Shumë. Dhe cila kujdeset për ty? A cilat janë kërkesat ma të mdoja që i ki karsh i gjithës te? Me konë ma e urtë. Nësë për më bërtit? Se për bërtit ka? Ja, se për bërtit ka? Se për bërtit ka pa ka? Ka pa. Të thonë tash, a pëbjen punën ti me të bërtit? A për që edhe? Që edhe, ma e rëtë tash kjo ko te, ka kjo ko. E qështu, ka pak. Tjetër? Tjetër. Ajo me mira, keqe? Si menagjere? E mira. Po sa keni shijet të përbashta? Hajde tash ma thuj të vërtetën në muzikë. Sa ju pëlqenjë kong të përbashta, Runela? Apo gjithës i pëlqenë diçka tjetër, ty të pëlqenë diçka tjetër? Alloj, si njajt e kemi shijen e muzikës. Kemi ka njëherë mos pajtime, i thomë unë mos ja bo qështo, kje mos ma bo mu qështo, alloj, qështo, ka njëherë. Ka pak që si sanë. Po, kush lëshëm ta e para në raportin e juj? Apo gjithmonë duhet Runela që është ma e vogël? Ja, jo, une du të nëshu pak pe, ma shumë, se është ma e vogël, është ma... Po, qësa është fit gjitha në anën tjetër me menagju vetën, me menagju motrën, me qenë non-stop në përmbramje muzikore duke këndu? Faktikisht në kemi edhe babin edhe vlaun që meret me muzikë, edhe meret edhe me këtë anën e menagjimit të dyjave. Dhe nuk është shumë e fështirë, po më nëmi ka pak. Masi jemi të angazhëm 4 persona në shpe, dyqysh, ja bojmë, koordinuemi. Njëri një punë, tjetëri një punë. Runela, na kemi bisedu edhe maherët në studio dhe kemi folë sigurisht për pasionin tënë të madhë që është muzika. Po qëka po beson që të bani ty me të dasht njerëzit kaqë shumë duke këndu? Se po të doj njerëzit kaqë shumë si pas teje? Se po kënoj. Po kënojnë, a? Po. Veç për muzikën, veç për zonin? Edhe për tipin pak. Hmm? Edhe për tipin pak. Edhe tipin, sigurisht, edhe tipin që je. Je shumë e veçantë në fakt, Runela. Je shumë e veçantë në muzikën. Qka pëdon me nga këndu, Runel, tash? Cilën kong pe këndon? Për Fatushën. Cilën kong? Për Fatushën. Fatushën, Florent. Se qoj po shtrinin, për ty moj bjondin, se lo unë rakin, për ty moj bjondin, zemra më vajton, si defim rakin.
klon Syrim derdi lot Ty te kam un zot Për fatushim po më qon zemra Vesh një ero me milion mreno S'kom qa boj veç me utranu Se fatushin un e du S'kom qa boj veç me utranu Se fatushin un e du Për fatushin po më qan zemra Vesh një ero me mbajt meno S'kom qa boj veç me utranu Se fatushin un e du S'kom qa boj veç me utranu Se fatushin un e du Faleminderit shumë. Pse zgjedhe këtë këngë? Tregom. Më pëlqen. Të pëlqen. A dhe sa e kuptova, e ke ndëgju gjatë krejt rrugës, ha? Deri sa ke orë këto. Pse, në fakt gjitha ka shumë fëmijë të tjerë të cilët e pëlqejnë muzikën, por realisht nuk i pëlqejnë këngët të cilat ti pëlqen. Pse të pëlqejnë muzika popullore? A ndoshta fakti që i rritësh shpejt duke ndëgju këtë muzikë? Po. Hm? Po. Jam rrit. Se babi më kënam folklor, vlo folklor, kjo popullore në erë dhe balada. Gjitha, në fakt, qka ka ndodhër edhe kovit fundit, është që keni pasë dhe ftesat e ndryshme për me qenë pjesë e tregut turk të muzikës. Cilat janë planet konkrete saj për këtë shkuarjes atje, ose me bu muzika atje? Momentalisht nuk është që ka diçka konkrete, jemi të hapuna me bashkëpunu, po kemi pas oferta plot edhe për muzikë, edhe për intervista, për pare do, po... Po qka ju bërë, qka pesën që ju bërë për shtypja atyre që me qenë një pjesë, me juftu me qenë pjesë e tregut atje? Po, nuk e di, vëlla, ma mirë është mi pita ta. Me që ta ju keni diskutu me ta. Unë e përmeti e qmoj shumë muzikanta tërk, e qmoj edhe komplet popullin tërk, se ja u ka dhonë zotë, i dyshysh jenë krejt, krejt. Në përgjithsisht jenë të shumë të mirë muzik, jenë shumë profesionista, edhe ma mërmenja nuk qyrin kush është e kësht, po i dhojnë për parësi njerit, kush din me knu, kush din me interpretu mirë, ju vetë shqiptarve, po në përgjithsi edhe njerëzve që s'jën turk nashta, po i vlerësojnë shumë. Po, gjithë nësë zgabojmë, ju keni pas edhe një loj, si me thonë, trajnimi, ose një loj testimi, a mundemi me thonë testimi prej një trajnerit të zërit? Po, vokalit. Të vokalit? Po. Qysh ka qenë si eksperiencë? Veç e kemi pa videon, nga kanë dërgu bile se kom pasu në vetë, se shkoku i viralitetit që e pat që ajo konga që ne kalos, pat shumë kërkesa në tona ond, edhe ma qunë që t'link, edhe hina aposh, unë mas pare si ftyre njofësha, po nuk e disha sak se kush është edhe tek është. Është Emre Jelqen, se nështëta nuk mëj mja shqiptu mirë Embi Emre, po nga ka analizu vokalin edhe qështu. Jemi edhe në kontakt edhe me ta, jemi kontakt për me realizu edhe një intervjist shumë shpejt, kështu për mes kamerave, për mes telefonit, se është e pamojshme me qenë edhe a i prani shumë këto edhe nga atje, momentale se jemi me pun, nga zhime e kështu. Po pasaj pasi komunikut direkt me të, qka ju tha juve drejt për drejt? Komplimente, shumë mirë, edhe shprejme njerë interes për me bashkëpunu për mes intervistave, që shto. Po, ti personalisht, a kishe preferu me qenë pjesë e tregut turk të muzikës? Une, para publikut shqiptar nuk e qes asë një publik tjetër, po e hapën një jam, edhe që shte ka shkru zoti, që shoshtë t'i s'kysmet mu bo, bohet ajo. A mo kështu për me pas shumë interes të madhë për mu kytë gjithëshysh në tregun tërkë e me harru Shqipën absolutisht jo kërë. Kjo është në faktë shumë e rëndëshme. Gjitha, Nela, po më intereson me Edith, qka bënd ti tjetër përveç muzikës? Sigur e shka në shkollë, në cilat lëndje më e mirë përveç muzikës? Matematikë jam. Matematikë? Po, edhe... Edhe dukat fizike. Edhe dukat fizike. Po, apo mundesh me i balancu edhe shkollën, edhe në anën tjetër muzikën, angazhimet në muzikë, sa për është e fështirë për ty?
Nësë merë në muzikë, unë me shku kjo merën për mu muzikë. Jo, po dhe, me qatë po, me këndu, me qenë pjesë e po, intervistave, me qenë pjesë e me realizu projekte. A. Jo, e letë është për mu, shumë. Po i koordinoni, a? Po i koordinojmë, diqysh, po kjo para futbolet se që të kërkon tjetër, heq. Asë një punë. Do të të një lami rëshë edhe me futbol, a? A? So shpesh lumë futbol? A? So shpesh lumë futbol? O, lojmë, gjdo ditë, gjdo ditë. Veç si hobi, e kam futbolin. Do të nuk e mendon kur asë njerë me humor pak ma seriosesh me futbol, a? Po. Po më përqef edhe për arë këti me bënë. Po. Keni qenë, kur ishim tek pjesa e Turqis, keni qenë po ashtu edhe në, se ju e tha që nuk po diami shqiptu, asune nuk e dija di me shqiptu mirë. Në Turqisht, Qana Kalo, nëse nuk gabuem, është një prej kalove në Turqi, shumë e vizituar, shumë e popularizuar, ku ju keni këndu bashkë me Nelën? Si ishte si eksperiencë? Super, na kemi qenë ftuar atje edhe na kanë shkoku i viralitetit prapë se prapë që e pat videoja jonë, interpretimi jonë, Kosovë Show të Shpëtim Desku, cilin e përshëndesim. E kanë dëgjuar dhe ata atje edhe shteti turk edhe ka qenë një organizim shtetëroraj ku kemi performu në bashkë. Kjo është dhe fotografia. Po. Keni qenë edhe të veshura me veshje tradicionale shqiptare. Po. Ka qenë edhe zëvendës presidenti i shtetit turk, ka pas shumë... Po, si ishte si eksperiencë, si ishte si emocion? Mirë shumë, super, super, ka pas shumë shqiptar atje, ku vishin, ashtë atë zdishin me full mirë shqip, dhe ishë, unë shqiptar jom, sa ta që shtu shqiptar ishin, unë jom shqiptar, edhe thë ishin jom prej Shkupri, jom prej Preshevë, prej Gjilani, dyqyshëm fort emocion i madhë në veke. Po, jo, para me zhërrejnisht. Po, ata që shtetasit turka, ju interesoj ka ma shumë edit për veshje në juj, për muzikën shqiptare? Po, kërë shëshën Shqiponin, ma përshën kështu me dora, dhe? Edhe, mirë, mirë. Po, Nela, që shumë një të te para publikut atje në Turqi? Se me shqiptari e mësutash. Mirë. Cila keni ma shumë emocione kur delin s'ken? Te apo gjitha? Po i të dyja t'kemi emocione, po unë t'ash di paka shumë me i menagju, kjo është ma e vogël. Po Nela, qësh i menagjën t'i emocionet, për shumë kur delë në skenë, qëka i thu vetës? Qësh e menagjën emocionin? Nela që t'sohë, këtë dytë me këndu, jema e mira, keme ja dollë, qëka i thu vetës zakonisht? A ma shumë pre gjida me që t'su? Jo, që të cunë edhe vetë, si moj mend, ka këndimi kështu fort heqë, veç kënoj, kur pe kryo dhe të shpia. Po, edhe Duart Rokitje që të regoj që e pate mirë. Po. Gjitha nëse këthejemi krejtë në fillim të karierës të ande, qysh nështë ta e kujtojnë fillimin e karierës duke e marë për asysh një numër kaqtë madhë të këngtarve në skenën shqiptare përgjithësisht? Po. Me tregu drejt, sështë që e kam pasë shumë fështirë depërtimin për... Ka pri fati, jo? Ma marë pavarësirë se ka qenë numëri madhë dhe sot është numëri madhë, do me thonë këtu të na krejt kënojnë, edhe shqyqërë që jemi me kënu, po... Fatë mirësirë që kam pasë të letë me depërtu, kam pasë ofertat ndryshme prej produksioneve, prej studioveve, po më ka pri fati dyqysh, më ka një muzoti, e kom pasë edhe Bobin, që është njerë me muzikë, Bobi Mirët me muzikë, që 25 vite e një këtë punë edhe për mu konë ma e letë. Një farë letësimi ma, po cilat jam planet tuja të përbashkë këta, po edhe veq e veq, pse jo, nësaj përket muzikës? Veq e veq, po se di, nuk është që jeci me plane, sinqeresht, nuk jeci me plane, dyqysh, asë nuk është që analizohet. Gjeni kongë mira, elizohet edhe publikohet. Po, që ajo, asë është që i ndetoje, atë e këshyri këto, a bon kje mësit tash, a kje, onë si këshyri ato, valaj, une veq e qes një kongë, edhe kur do qes një onë vetë, po një këm qef me qitë mirë, se jam detajiste i këshyri sanat shumë, edhe mjafton me dollë mirë, edhe me plane se i cifart. Po qësh është sezona si vjetë? Mirë, super, ka dorë zoti mirë. Keni me qenë të angazhu me shumë? Po, po, po. Po, Nela, na përmerni me vete? Po, Nela, Nela ka njësë dhe kjo me marrë dosë, ma po eftojnë si special. Ha, Nela, qësh po dohet me i këndu në për dosë ma qifteve? Mirë. A? Mirë. Qikik. Mirë. A? Apo është ma ndryshë se sa në performancat e tjera? Jo. Qka pëmunosh me vjedhë, kështu, në aspektin pozitiv prej gjidës, që me u bue pranushme prej publikot, në bdasma, siguresht?
Zone. Zone, da? Ce zone? Sigur, ești motra te vogli, a gjithmonë ka një inspire motrë në madhe. Qa puna këndon për fund gjitha? Unë e përkom shef me kënu, Florenti që atje dhe të ma jep një demol. Edhe po e kënoj moj e bukura mori. Upo. Moj e bukura more si të lash e mas të pash si të lash si të lash si të lash e mas të pash si të lash si të lash si të lash dhe mas të pash Kura More Faleminderit shumë. Shumë faleminderit të dyave që keni qenë sot në studio. Ishte kënaqësi e madhe që u takuam dhe sigurisht ju uroj shumë suksese në karrierën e gjatë që ju pret përpara muzikore. Edhe ty për ftesën, edhe për gëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Keni suksese të shumë feshta. Inshallah. Faleminderit shumë.